Ndëruar klinikues, si çdo ditë ne jemi zhvendosur në këndin e të ftuarit dhe bisedën e sotme do ta zhvillojmë me zotin Sokol Uldash, ish ministri i Brendshëm, ish ministri i Transporteve, deputet i Partisë Demokratike. Përshëndetje dhe mirëseerdhët zoti Uldashi. Biseda e sotme fakt është përqendruar pikërisht tek tema më e nxehtë e debateve, diskutimeve, emërimet në radhët e policisë, por gjithashtu edhe shkarkimet që janë bërë. Partia Demokratike ka bërë mjaft akuza të cilat i konsideron të palishme. Çfarë ka ndodhur? Ander, Ministria e Brendshme u përfshi, si kurse ju e thatë pak më parë, nga një valje shpejt shkarkimesh, dhe një rast fare pa precedent, jo në Shqipëri, pas kund tjetër, brenda një dite u shkarkuan të gjithë drejtuesit kryesor të drejtorisë përgjithshme të policisë, pra drejtorit përgjithshëm dhe zëvendësat, dhe të gjithë drejtorët e qarqeve. Çështja është që, së pari, kjo është një penalizim kolektiv, shumë i pamerituar për policinë e shtetit, sepse kjo është një strukturë që pavarësisht luhative që mund të ketë pasur në momentet saktuara, ka një kurbë ngritëse në performancën e vetë për gjatë gjithë viteve, dhe në fund fundit ka meritën e madhe që për gjatë 8 viteve të fundit ka luftuar me shumë efikasitet kriminalitetin dhe shfaqet të ndryshmet formave të krimit organizuar. Mjafto të japë vetëm një shifër, që në këto 8 vjet, në sajt punës këtyre policëve, këtyre profesionistëve të policisë, do të thoja, gjyqësori shqiptar ka dhënë 103 dënime me burgim të përjetshëm. Pra, ti fshish me një të rënd të lapsit të gjithë këta njerëz, është së pari një akt politik shumë i papërgjeshëm. Nga pikpamja administrative është një akt i palishëm, dhe nga pikpamja e, po themi, e nevojës që ka ky shtet për të vlerësuar punën, karrierën dhe profesionalizmin e oficerëve të policisë, është një luks që nuk e kemi, Shqipëria nuk e ka, sepse bëhet fjalë për oficerë policie të cilët kanë trajnime të gjata, kanë një profesionalizëm shumë të lartë dhe kanë rezultate dhe efektivitet në punë. Megjithatë, ajo që është më shqetësuese në këtë mes, ka të bëjë me faktin që emërimet janë të paligjshme dhe shkarkimet janë të paligjshme. Dhe në qoftë se ndalemi pak në të pikun të doja të rishja vëmendjen e shtypit, sepse shoh që ka një konstatim, por nuk ka një thellim në këtë çështje. Dhe thellimi në argumentin se me sa lehtësi një ministër i shtetit shqiptar mundet të shkeli ligjin dhe të mos përpiqet as ta fshehë këtë, por ta pranojë dhe të thotë që unë e shkel ligjin se unë kështu e mendoj. Marim rastin e emërimit drejtorit përgjithshëm. Ligji për policinë e shtetit, ligji që është në fuqi, i mirë apo i keq, na pëlqen apo s'na pëlqen, ai është një ligj. Dhe ligji nuk diskutohet, ligji zbatohet. Ky ligj përcakton tre kritere për emërimin e drejtorit përgjithshëm policisë. Në nenën e tij 21 thotë, drejtori i policisë duhet të përmbush tre kritere. Së pari, të ketë shërbyer 3 vjet me gradën drejtuesi parë. Gjë që drejtori aktual i policisë nuk e përmbush. Kriteri dytë është të ketë shkollim në Akademinë e Rendit, pra në Akademinë e Policisë. Gjë që drejtori i përgjithshëm i policisë nuk e përmbush sepse ai është me shkollim ushtarak. Dhe kriteri tretë është që drejtori i përgjithshëm të ketë 16 vjet shërbim pa ndërprerje brenda 20 viteve të fundit, gjë që përsëri drejtori i përgjithshëm nuk e përmbush. Dhe zoti Tahirin, ndoshta do të ndërpres, ka deklaruar sot se zoti Didi plotson kriterin e gradës dhe arsimimin. Ka përfunduar shkollën në Akademinë e Policisë, si dhe ka dhënë mësim në këtë akademi, është plagosur 2 herë në krye të detyrës. Qet komisionit sot. Atëre unë nuk citova atë se çfarë ka deklaruar. Unë e dëgjova se çfarë tha zoti Tahiri sot. Dhe më vjen keq që një ministër i qeverisë Shqipërisë, një ministër i qeverisë vendit tim del përpara medeve dhe gënjen në mënyrë të papërgjegjshme. Tani, çështja është që keni një pozicion toni dhe një pozicion të majorancës sotme. Është detyra juaj ta verifikoni se kush ka të drejtë. Mund të merrni fare mirë dhe të verifikoni nëse është e vërtet kjo që them unë që zoti Didi ka mbaruar Akademinë Ushtarake apo jo. Mund të merrni dhe të verifikoni nëse ka mbushur, ka pasur 16 vjet shërbim në polici brenda 20 viteve të fundit dhe mund të verifikoni nëse ka pasur një gradën drejtuesi para apo jo gjatë 3 viteve në shërbim. Pra janë lehtësisht verifikueshme. Dhe nga ana tjetër, po të referohemi një dalje tjetër publike të zotit Tahiri, pak javë, pak ditë më parë, ndoshta përpara 2 javësh, në një emision të një televizioni tjetër, kombëtar,
Ai e shprehur që ne e bëjmë kështu sepse kështu e mendojmë. Ndërkohë që pozicionimi që ka, jo çdo politikan, por çdo qytetar ndaj ligjit, është vetëm respekti i padiskutimit për ligjin. Pra, ne duhet të shikojmë pak këtë pozicion, çdo të ndodhte dhe çfarë ndodh nëse një qytetar i thjesht shqiptar shkel ligjin. Menjëherë ai penalizohet. Përballesh me sens. Sepse ligji është ligj. Ndërkohë ka disa tjerë që ja lejojnë vetes ta shkelin ligjin dhe të thonë që unë e shkel ligjin se unë kshu e mendoj. Tani po të nisemi dhe të kthehemi mbrapa në kohën vitin 2005 kur unë mora detyrën e Ministrisë së Brendshme, po ju them edhe unë mund të kisha dëshirë ta hiqe Barami Ibrahim. Dhe të kisha një drejtor të cilin ta kisha emëruar vet. Por nuk e bëra sepse respektova ligjin. Dhe jo dëshirën time, sepse dëshira ime nuk është më e fortë se ligji, është ligji më e fortë se dëshira e ministrit dhe dëshira e gjithkujt tjetër në këtë vend. Pra kam bashkëtuar me drejtorin që gjeta nga ish ministri Iglitoska për gjatë gjithë kohës që unë kam shërbyer si ministri i Brendshëm. Është e pakuptimt që qoftë zoti Tahiri, qoftë zoti Rama, qoftë gjithkush tjetër të vinë në pushtet me konceptin që unë mund ta shkel ligjin sepse unë kshu e mendoj. Këto janë shenjat e parë të vendosjes në shteti policor dhe problemet e policisë nuk kanë të bëjnë vetëm me emërimet, sepse është një zinxhir ndodhish që pasojnë njëra tjetrën dhe çojnë në një pasoj. Dhe pasoja e dukshme deri tani është që ne jemi duke shkuar me shpejtësi drejt një shteti policor. Çdo të thotë se duket si term pak agresiv shtet policor, por në fakt nuk është i tillë. Sepse nëse ne bëjmë emërime të paligjshme dhe nuk është vetëm zoti Didi, janë disa drejtues të tjerë policisë, përfshirë dy ndërtorët e policisë, të cilët janë temruar në mënyrë të paligjshme në shkeljet e ligjit. Politike, sepse doli një fakt gjatë ditës. Do dalë edhe atje. Këto veprime, këto emrime, i janë shoqëruar me disa veprime brutale të policisë dhe me tekalim të kompetencave ligjore të policisë së shtetit. Policia e shtetit i ka kompetencat, i ka detyrimet e veta të përcaktuara shumë qartë në ligjin për policinë dhe nuk duhet dalë për atë kuadri. Ndërkohë ne po shohim që gjatë javëve të fundit policia po përdoret si një batalion që e çon mirë këtu për të prishur pallate, njëherë atje për të mbyllur kazino, njëherë këtu për të bërë atë, njëherë këtu për të bërë këtë. Policia nuk është një trup që mund ta manovrosh dhe ta komandosh sipas orekseve dhe dëshirave politike të momentit të ministrit të Brendshëm apo të kryeministrit. Detyrat e policisë janë qartësisht përcaktuara. Ju thoni që nuk ka kompetenca pra, policia për këto ndërhyrje? Nëse ne e përdorim policinë në tejkalim të kompetencave të veta, në tejkalim të fushave të veta ligjore të veprimit, ne jemi duke ecur drejt një shteti policor. Dhe ky është një sinjal për të marrë shumë seriozisht sepse Shqipëria e ka pasur dikur një model të shtetit policor dhe është një precedent të cilin e njohim shumë mirë për fenomenet që më pas polli. Ana tjetër, përveç emrimeve të paligjshme, ne duhet të ndalemi një moment pse bëhen. Sepse në fund fundit zoti Tahir dhe zoti Rama e dinë që po shkelin ligjin, pse po e bëjnë. Duhet ketë një arsye të fortë që ata po shkelin ligjin dhe nuk po përpiqen as të gënjejnë që po shkelin ligjin. Dhe unë do t'ju marr një emrim që do krijoj modelin për të plotësuar programin që e premtuan edhe gjatë fushatës që ishte shumë ambicioz. Atëherë po ndalemi sekond ke pyetja juaj për t'ju dhënë më pas një fakt. E keni parë rëndom zotin Tahiri gjatë muajve të fundit përpara zgjedhjeve të 23 qershorit të dilte pothuajse çdo ditë në televizion duke thënë ky aksident këtu, ky aksident atje, faj qeverisë për këtë, faj qeverisë për atë. Unë të referohem vetëm lajmeve të djeshme. Unë dje kam ndjekur kronikat e lizive, janë dy fëmijë goditur nga makina në Tiranë, një makinë dal jashtë rruge me pasojë të vdekur në Shkodër. Nuk e parë zotin Tahiri sot komision thoshte që na falin se kemi faj ne. Pra kemi dy qëndrime diametralisht të kundërta brenda një harku shumë të shkurtër kohor, por ndërkohë memoria kolektive e qytetarëve nuk është kaq e shkurtër. Qytetarët shqiptarë mbajnë mend se cila ka qenë sjellja dhe reagimi politik i zotit Tahiri pak javë më parë apo i zotit Rama, dhe cila është sot. Unë personalisht nuk kam qenë i prirur të fajsoj qeverinë për aksidentet, as atëherë dhe nuk jam i prirur t'ia lënë kurrizë aksidentet qeverisë edhe sot, sepse aksidentet janë aksidente. Detyra e qeverisë është të marrë masa për t'i minimizuar, por aksidentet do të ketë gjithmonë dhe nuk mundet të bësh një lidhje direkte mes aksidenteve dhe qeverisë. Por ne duhet kemi parasysh shumë qartë se çfarë metamorfoze negative ka pasur reagimi politik i të njëjtëve njerëz 10 javë më parë dhe sot. Tani të kthehem tek çështja, pse ndodhin
emrime tërsisht paligjshme. Ndodhin për shkak se në mënyrë të qartë duam të prishim disa struktura të policisë shtetit, disa struktura funksionale, dhe të zëvendësojmë njerëzit që drejtojnë këto struktura me njerëz të cilët kanë lidhje të ngushtë, të drejtë për drejtë me Partinë Socialiste. Pse u prish struktura e krimit ekonomik? Për një arsye shumë të thjeshtë. Shumë qytetarë në momentin e parë kanë përshëndetur hapin për bllokimin e lokaleve të lojrave të fatit. Personalisht hyte ka ata qytetarë që pavarësisht se qeveria është kundështare politike e forcës time, e forcës ku unë bëj pjesë, personalisht bëj pjesë në grupin e njerëzve të cilët mendojnë që ky fenomen duhet vënë në kontroll, sepse po merrte për mas jo normale. Por çfarë po ndodh? Nuk kemi të bëjmë një tentativë për ta vënë në kontroll, sepse qytetarët e kanë lehtësisht të verifikueshme sot. Po dalin nëpër Tiranë do të shikojnë që disa lojra fati punojnë. Po, janë hapur, rihapur. Atëherë, pse u bë ky bllokim total dhe filloi cikli i rihapjes? U përdor si një mënyrë për të zhvatur pronarët e këtyre lokaleve. Pra, u mbyllën njëherë gjitha dhe pastaj kush paraqitej? Kush shkonte dhe votonte pran Ministrisë Brendshme apo pran Kryeministrisë, i liroi lokali, kush jo, vazhdon të jetë mbyllur edhe sot. Pra këto nuk janë instrumenta për të rregulluar një problem, por këto janë instrumenta që po përdoren për të zhvatur biznesin. E njëjta gjë ndodh me ndërtimet e paligjshme, me ndërtimet pa leje. Kush paguon, vazhdon ndërtimin. Kush nuk paguon, hidhet nerë me tritol. Ju sigurojnë që kanë ndërtime kudo në Shqipëri sot, madje ndërtime nga ata që të përplasen turinjve. Ne nuk e dimë se ato s'do shëmbën. Të cilët vazhdojnë të patrazuar nën hundën e oficerëve sylesh të kryeministrisë. Dhe kur them oficerëve, nuk e kam fjalën për oficerët e policisë, kam fjalën për oficerët e arkitekturës që ka marrë zoti Rama në kryeministri. Pra, e gjitha është selektive dhe qartësisht me synimin për të bërë para. Nga ana tjetër, me çfarë argumenti, sepse çdo qytetar mund të pyesë, zotëri, këta kanë pak kohë që kanë ardhur në pushtet, jepuni kohën, të shikojmë dhe një rezultat. Të shikojmë se çfarë rezultate do kenë. Por nga ana tjetër është detyrë jona që pavarësisht se zotërinë kanë pak javë që kanë ardhur në pushtet, sa të vërtetat ja themi njerëzve sepse janë sinjale problematike. Në qoftë se i referohemi një fakti që besoj këtë përmendë dhe ju sot u përmend dhe në komision. Puna e mërimeve. Un kam këtu dokumentin që Partia Socialiste e Shqipërisë ka dorëzuar për financimin e fushatës. Dhe në këtë dokument, në listën e donatorëve, në numrin 18, do të shikoni emrin e zotit Arben Skëndo. Kthejmë këtë nga kamera, që të jemi dhe... Numri 18, Arben Skëndo, 1 milion lek të reja, pra 10 milion lek të vjetra. Ky zotria, të cilin unë nuk e njoh, është emëruar drejtori i shërbimit kontrollit brendshëm të policisë së shtetit. A kemi ne të drejtën të themi që po shiten vendet e punës? Sepse kemi provën që ky zotëria ka paguar 10 milion lek të vjetra apo 1 milion lek të reja apo 10.000 dollar, ta konvertojmë në valutë fort për të bërë Partia Socialiste, parti qeverisë. Dhe rrjedhimisht për të bërë ky vetë drejtues. A ka besueshmëri ky person? Para funksionojnë kështu gjitha partitë. Jo, një sekond. A ka besueshmëri ky person për të vënë në kryet një institucioni i cili duhet të hetoj depolitizimin, shmangjen e elementëve të korrupsionit dhe të kriminalizimit të individëve brenda policisë së shtetit? Sa i besueshëm është ky njeri që do të arritë ta bëjë këtë? Si ky emrim ka të tjerë. Pra, e keqa është që Partia Socialiste, qeveria zotit Rama, nuk po merë as disa javë të para në mënyrë normale, ligjore, për të ndërtuar atë që është qeverisja e tyre. Por ata e kanë filluar me këmën e mbrapsht që ditën e parë. Dhe ne nuk mundemi që për hirt faktit që ta kanë vetëm pak javë që kanë ardhur në pushtet, që kanë vetëm 45 ditë që kanë ardhur në pushtet, të heshtim, sepse nuk mund të heshtet kur ti shikon që njerëz që janë sponsor të Partisë Socialiste po emërohen në për detyra shumë delikate. Drejtori i SHKB-s është një post shumë delikat, sepse ai është institucioni që heton
implikimin në aferat ndryshme, qoft politike, qoft korruptive, qoft kriminale, të punojnë zërë policisë shtetit. Sa i pavarur do tjetë kjo njëri? Kush është e gjyretar shqiptar që mund të më bindë mua, apo kush është e zyrtar socialist që mund të bindë se cilin gjyretar shqiptar, që ky zotria që ka paguar 10 milion lek për Partinë Socialiste do tjetë politikisht i pavarur. Kjo është marrëzi. Po bien poshtë konkurset e shumë premtuara? Po sigurisht që po bien poshtë konkurset, nëse konkursi është kush paguar më shumë lek, bëhet drejtor, ndoshta konkurset vazhdojnë. Dhe jam i bindur që vazhdojnë. Po konkurset që u tham për gjoja meritat, CV-t, unë i takoj kolegët e mi të Partisë Socialiste në parlament, deputetët dhe ju siguroj që bagazhet e makinave tyre janë plot me CV. Por jo të gjithë ata që kanë dorëzuar CV kanë emrat në këtë listën këtu. Ju, gjykoni se në 100 ditët e para do tjetë mundur që ndoshta jo aksidentet, por krimit frenohet si kurse është edhe premtimi, duke qënë se dhe e njihnit paktën realitetin. Është tërësisht e mundur që të shënohet një progres, sepse është e vetishme prirje e çdo strukture administrative, qoftë edhe policisë shtetit, për të pasur një stimul sa herë që ndryshohen, jo vetëm qeverit nga njëri kamp në tjerin, por edhe sërë ka ndryshime ministrë është brëndat një të kamp. Ka një rimotivim. Ka një rimotivim, por në vënd që kemi fenomenin e rimotivimin, ne po kemi demotivimin, sepse në qofë se policisë shtetit, ti jep mesajin që unë nuk pyes për ligjin, por unë e mëroj këtë mdoj kohë kraj qefit, sepse këshu e mendoj unë, si që thazë në televizion, ti e demotivon policin. Në qovë se ti policisë shtetit i vendos në kryet të SHKB-s, një njëri që është sponsor zyrtar i deklaruar i Partisë Socialiste, ti e demotivon policinë shtetit. Sepse deri tani ke bërë vetëm veprime që e demotivojnë. Në qovë se ti e shpërdoron policinë shtetit në për aksione her me vlerë, her pa vlerë, por që janë shumë për te fushës veprimit policisë shtetit, ti e demotivon dhe i shpërndan energjitë aty ku nuk duhet i harxhoj. Në vend të merret me luftën kundër krimit dhe të merret me garantimin e rendit dhe të sigurisë publike, policia e shtetit do kush do të përdorë si batalion ndjekje. Çall ka në dark Sajmir Tahiri duhet ta zgjidhet nesër me policia. Policia nuk ka këtë mision. Shkurtimisht, sa sipas jush është numri i policëve, punojësve të hequr nga puna për motive politike? Partia Demokratike ka ngritur akuza në fakt herë pas here, madje ka deklaruar se disa shkarkime janë bërë edhe brenda natës. Brenda një nate u bën gjitha shkarkimet që ju thashën. Të gjithë drejtuesit kryesorë të policisë shtetit në nivel qendror dhe të gjithë drejtorët e qargjë u shkarkuan brenda një nate. Dhe valja e spastrimeve vazhdon. Pra prek vetëm të lloj niveli, apo jo, është edhe ato punojnë se prek çdo lloj niveli. Dhe për fat keq, tani policia e shtetit duke bërë shkarkime masive për t'u hapur rrugë atyre që janë mbështetës apo sponsor të Partisë Socialiste. Dhe kjo është me shumë dëm për policinë e shtetit, sepse